Emri Biondo Sexy shumë shpesh u gjetur në portale dhe revista të ndryshme, për jetën e saj private, për punën, gjithashtu edhe për projektet muzikore. E kam fjalën për Orin Dautën, e cila vjen sonte në privé për të na shpalosur më shumë detaje sa i përket ditës së saj të ëndrave. E ndjekim bashkë në vazhdim një material nga Florian Halili. E ëmbël, e dashur dhe shumë praktike kur ke punë me të. E njohur që nga vitet e 2000-ta për publikun shqiptar. Edhe pse karrierën muzikore ndërpreu një kohë, ajo nuk u tret nga ekranet tona. Orin Dauta gjithmonë di të jetë në zemrat e shikuesve, dëgjuesve dhe atyre që e duan për atë që duran. Dy emisionet e saj televizive të ndryshme në tematik e që transmitohen secilën javë janë. Surpriza SD dhe fustani i ëndrave. Njëri shumë i prekshëm, kushtuar fëmijëve me sindromin Down. Ndërsa tjetri, ëndrave të vajzave lidhur me ditën e dasmës së tyre. Çfarë ishte sindroma Down, nuk e dihet tamam çfarë ishte. Dhe siç sillen ata që unë takoj sot, që s'kan asnjë informacion, ashtu isha edhe unë. Aty mora vendimin që tash okay, unë do ndihmoj këta fëmijë që të shpërfaqen sa më shumë, të shpërfaqen problematikat e veta, dhe pse jo prindrit e këtyre fëmijëve të tregojnë historitë e tyre personale dhe të kenë gjithë përfshirjen. Dhe zgjodha pikërisht këtë lloj formati, thjesht vajzat kanë qejf të shikojnë fustanin e bardhë pafund, nënat e tyre pa diskutim që po. Dhe të njihen dhe me çmimet e fustaneve. Ndaj vendosa që ta realizoj këtë gjë, ishte i thjesht për të gjetur nuset normalisht dhe për të parë se sa bukur zgjedhin ato fustanin e tyre të ëndrave dhe për të dhënë një lloj ndihmese. Të gjithë e dim që këngëtarja Tashe Savita është pranë Tyrian Hyskës. Por që martesa e tyre e shumë komentuar do të vi pikërish në datën 07.07.2017 nuk është edhe që e kishim pritur. Nuk ishte që si surprizë se sa unë nuk isha qef që të tuaj data e dasmë. Se, du më dhënë, okej, për shumë unë, asnjë nga fisim nuk e dinte që unë e kisha ndarë datën e dasmës. E kanë marrë vesh nga portalet, nga gazetat. Dhe merri mami telefonu, mi vite pas kanë da goca e otë dasmën, ta po e kanë darë, po se qatë është e shkreta, e kanë darë, po si sa ke thonë mi vite, po dy osë është e vetë, se të dasmën po e për goca, nuk po e për unë. Edhe kupton përbalet me këto loj telefonatash, me gjitha të, jam e bindur edhe mami turit një gosisht, dhe, po gjithë të si, nuk isha qef, nuk doja, që tua e ka shpet. Bukuroshja ka një arsye pse pikërisht vendosi që në muajin korrik të realizoj ëndrën e saj për të veshur fustanin e bardhë e të shkoj nuse tek burri. Që momentin e parë kur e vendosëm, dije një gjë që ne do kishim një vend të hapur për të realizuar dasmën. Do ishte verë sepse ka një arsye të fortë pse është verë dhe pse është në pikun e verës. Unë kam motrën jashtë Shqipërisë dhe dua pa fund që të shijoj periudhën për para dasme me njerëzit e mi më dashur. Dhe dua që të shijoj motrën me vlajën, me niprat, mbesat, që i kam shumë, i kam me shumit. Dhe e doja pa tjetër një muaj të rria fix me motrën në Shqipëri, ta shijoj për para martese. Sërse do jem pas martese, po që rëndësi ka, ajo është një... Unë për mua shënjon martesa, si do që tjetë, e kam të rëndësishme. Gjdo nuse ka ëndër fustanin e bardhë, po rindën që e pam shumë e shumë herë në reklama, sfilata, e emisione veshur në fustanin e nuseris, si do të shohim në ditën më të veçantë të sajën. Pyetja e parë që si do jetë fustanin, si e ke menduar. E, ta shumë, po, ku t'i që unë, di vetëm t'i qka, që do jetë vetëm një, nuk do kemi pustane të shumë. Ua, sa mirë, ishë shumë të lumë dërgjithë që unë do zirë gati eshe pustane, sepse nuk ishim përbalur shpesh me nuse, edhe të njohëra që zgjidhnim vetëm një fustan, jo, kërkonin shumë, sepse donin dhe për fotografinë, donin për të gjitha. Shuhu sa mirë, një imazh i vetë, imazh duhet për dasmë, sepse ajo duhet mbesin në kujtesë. E, shyshyr, jemi në një mëndë, të shumë regullë. Po si do jetë, si dhe, po këtë kjo është problemi, të shumë që unë akoma nuk kam darë pjesën e më
modelit, e dua dhe këtë, po duhet fillova t'i tregoja ca fotografi. Edhe një gjë është e sigurt që unë nuk do jem si më keni parë më parë. Muzika, ushqimet, dekori, ambienti janë diçka që nuk ke si ti anashkalosh në ditën më të rëndësishme. E sidomos nëse je Tiranëse, traditat do të jenë pjesë e turit dhe orindës. Dua një dasëm Tiranëse. Dua një dasëm tradicionale. Do kërcej si pas qefit tim, do këndoj pas qefit tim, me shokët, me miqtë e mi, me familjarët e mi, ne jemi shumë të gëzushëm si familje, edhe jemi gjithkohës në këmë edhe në përdasme, edhe unë edhe shoqe apo mik të kemë, unë prap jam shumë e hareshme në përdasme, përpishem që të ti vinë ndim se i cilit. Me ndjenjën më të mirë, me pasionin më të madhë, Orinda ftoi Prevençet për cilën nga afër ditën e saj ku do të paraqitet sinuese, pranë bashkëshortit të saj në altar.